Qeveria serbe duket se po këshillohet hap pas hapi me Rusin për situatën në Kosovë dhe rëmbimin e tre policëve në veri. Takimet ndërmjet përfaqësuesve të lartë të Serbisë dhe përfaqësuesve diplomatik të Rusisë janë bërë ditët e fundit gjithnjë më të shpeshta. Takimi i fundit me ambasadorin rus në Beograd u mbajt nga ministri aktual i mbrojtjes Miloš Vučević, i cili në fund të majit zyrtarisht mori dhe postin e presidentit të Partisë Progresive Serbe SNS në pushtet pas largimit të Aleksandar Vučić. Gjatë takimit me ministrin Vučević e informoi ambasadorin rus për situatën aktuale të sigurisë në Kosovë. Kujtojmë se pak ditë më parë Vučić dhe Ivica Dačić ndër të tjerë ishin të ftuar në ambasadën ruse në Beograd me rastin e ditës së Rusisë. Ambasadori rus tha se e vetmja mënyrë për të zgjidhur të gjitha mosmarrveshjet është ulja e tensioneve dhe zbatimi i marrveshjeve detyruese ndërkombëtare duke respektuar të drejtën ndërkombëtare për sa i përket integritetit territorial dhe sovranitetit të Serbisë. Një ditë më parë, zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme të Rusisë, Maria Zaharova, tha se Rusia po bën thirrje për hapa vendimtar për të rivendosur dialogun normal ndërmjet Kosovës dhe Serbisë.